Por në qofë se mund të ishte evituar në fakt që më takon më e pyetja, duhet përgjigje Zoti Rama, sigurisht që duhet ishte evituar, që Zoti Beleri mos ishte një burgosur politik në 2023 dhe në 2024. Ndërsa takimi si eurodeputet bëhet si përfaqësues të Parlamentit Evropian me përfaqësues të shtetit shqiptar, çka do të thotë që duhet jetë një takim absolutisht formal brenda kornizës dhe bisedave për zgjerimin dhe për antarësimin një ore më përpara të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Mund të ketë asnjë rrjedh tjetër përveç se rrjedhës pozitive, llogari dhënëse dhe llogari kërkuese. Dhe në normat e shtetit të së drejtës, të lirive kushtetuese dhe të sigurisë dhe të drejtës së minoritetit që jeton në Shqipëri. Qartë, To Vima e shikon këtë takim, Zoti Suli, si një fitore të diplomacisë greke. Madje thot, vjet theksit e kushtet e Athinës që rruga antarësimit të Tiranës zyrtarit kaloi përmes të drejtave të minoritetit grek. Pse një fitore diplomacisë greke dhe a garantohen sot që flasim të drejta dhe minoritetit grek? Unë nuk e di opinionin e Të Dhimës, ata kanë një opinionin personal, nuk besoj që është një fitore në fakt, burgosja një njeriu, zhdukje e vullnetit të shumicës së popullit i Marës, rëmbimi më pas i një mandati nga ana e kryeministrit si shisha i kryetarit të bashkisë, që nuk është e Partisë Socialiste, po ishte opozitës së bashkuar, kështu që nuk besoj, sigurisht që minoriteti jeton në Shqipëri, është përshtatur shumë mirë, jeton në harmoni me të gjithë vëllezrit e tyre dhe motrat e tyre shqiptar, sigurisht që ka probleme të rënda me të drejtën pronësore, të paktën për realitetin e Imarës që ne kemi denoncuar dhe unë kam denoncuar dhe herë të tjera, ka vend për të rregulluar, po problemi i Shqipërisë thelbësor kanë përshtypjen për të gjithë shqiptarët dhe minoritetin që jeton në Shqipëri si pjesë e Shqipërisë, është mungesa e shtetit të së drejtës, mungesa e drejtësisë, vënia në një sistem autokratik tashmë, po e shohim çdo ditë më shumë, dhe nuk ka kusht ta kundështoj përveç se sektit veçetës së rilindjes. Zoti Zuri, po a mund të jetë kjo një pikë që mund të bllokojë Shqipërinë në procesin e integrimit? Të gjitha këto që përmendët në fakt i ka komunikuar edhe Athina zyrtare. Po të gjitha këto që unë përmënda nuk ka nevoj ne të na i thot Athina apo në një kryeqytet tjetër i Europës, se këto i themi unë e ti tërë ditën, jashtë kamerave, problemet e shtetit ligjor, mungesën e drejtësisë para ligjit, të trajtimi si qytetar, jo të barabartë, po që se unë edhe ju nuk jemi me rilindjen, dhe që të gjitha nuk mund të nëmbajnë gjdo ditë e më tepër, më falë, largë nga Bashkimi Europian, sepse Bashkimi Evropian është ngritur mbi lirit dhe të drejtat themelore të njeriut, është ngritur mbi barazin për para ligjit, është ngritur mbi shtetin e së drejtës, mbi një drejtësi funksionale dhe jo një drejtësi si pjesë e organizatës socialiste dhe në shërbim të kryeministrit të vëndit, si që është drejtësia jonë sot tashmën. Suri, si vion, si do të vjoj puna e Fredi Belerit si eurodeputet? Me gjitha atë që ka ndodhur në Tira, me gjitha atë që thatë ju, në një farë mënyre, konflikt ose tension mi disë shteteve, pra Athinës edhe Tiranës? Puna e Fredi Belerit si eurodeputet i Greqisë, do të bërë është një punë normale, përveç atributit që ka që është dhe shtetas shqiptar, do të jetë një punë në mbështetje nga mëngjezi në darkë të antarësimit një ore më përpara të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E kemi thënë dhe herë të tjera që për asnjë nga ne mua përfshirë Fredi Beleni dhe këdo, Shqipëria nuk barazohet me Edi Ramën, Shqipëria jam unë, jeni ju, janë të gjithë të tjerët, Shqipëria është një vend i shkëlqyer dhe Fredi Beleni dhe të gjithë do bëjmë përpjekje që duke thënë absolutisht të vërtetën, ajo të përmirësohet, të korrigjohet, të vinë në shinat e shtetit ligjor dhe të jetë një ore më përpara pjesë e Bashkimit Evropian, atje ku e ka vendin dhe atje ku i takon të jetë. Suli, të lutem edhe një pyetje të fundit. A është të kthyer qetësia më në fund në Bashkinë e Imarës? Nuk është kthyer qetësia, është uzurpuar vendi kryetarit të bashkisë, i cili doli nga vjedhjet e 4 gushtit. Në fakt nuk është kryetar, është nën kryetar, se kryetari i vërtet i bashkisë është Edi Rama,
A i vendos për kangjelat në Imar, a i po luen palatet me bojtë të kuqe, nuk ka se si të kthehet qetësia në një vënd ku është grabitur vullneti dhe sovraniteti i popullit i Imarës, ku janë mohuar 6500 veta të votojnë se nuk e mendoni si që mendonte Edi Rama dhe Vangjel Tavo,